Tirana në fest, nesër parada e shqiptarve, veliaj nga report të vëfton qytetarët në bulevard. Të parët, pra, partizanët është ideja, spyetën për plumbat, s'dan dalin ca pika shiu, i tregojnë botës kulturën tonë. Dhe kjo më kujton shprejën e Xhaxhi Enverit në Drobull, kur tha, ne nuk na trëmbën në plumbat, as predhat e armikut të, e nuk u kemi frikë, as nga shiu, e as nga breshi. Këtë ka thënë edhe Lali, neve të parë tamë, do më thënë, partizanët tamë trima s'pëzën nga plumbat, do pëzën kemi në nga ca pika shiu që eran bi qelë këtë unë për ty ndjeva malë, nesër, në sheshe, jemi me bordero, dhe vazhdojmë pjesa më brillante, kjo, i tregojmë botës kulturën tonë. Pra bota deri tani, në fund të mi vjeçarit të dytë, fillim të mi vjeçarit të tretë, nuk ka pasur, ka patur një perde të madhe para syve të saj, dhe gjithë të kulturë të magjishme që kemi patur ne, e ka patur të fshehur. Nuk e ka ditur bota që ekziston kjo kulturë, dhe as ka patur kush ja thoj. Nesër, 28 nëntor, ne botës do i tregojmë kulturën tonë, dhe unë besoj që bota do të befasohet. Sidomos me këtë pjesën që s'kemi patur frikë nga plumbat e Gjermanit, po nga pika dhe shiut që ashtu tëmën,